Të gjitha veturat më të vjetra se 15 vite do të kontrollohen teknikisht 2 herë në vit, ndërsa kjo do t'i kushtoj pronarëve 5 herë më shtrenjtë se sa deri tani. Këto janë rregullat më të rëndësishme rreth kontrollimeve teknike, të cilat janë miratuar më 5 maj, ndërsa do të hinë në fuqi nga 5 korriku. Me këtë praktikisht nënkuptohet që gjithkush që ka veturë më të vjetër se 15 vite, ndërsa regjistron pas 5 korrikut, do të ketë edhe kontrollimin teknik tjetër pas 6 muajve. Do me thënë sipas rregullave të reja, 6 mujorshit e parë të kontrollimit teknik do të fillojnë të paraqiten nga 5 maj i vitit 2019. Sipas të dhënave nga Ministria e Punëve të Brendshme, në Serbi mesatarja makinave është 13 deri 14 vite të vjetra, ndërsa vlerësimi është se çdo e treta veturë është më e vjetër se 15 vite. Interesante është fakti se në Serbi mbi gjysmë milion makina të regjistruara janë më të vjetra se 20 vite. Por rregullat e reja nënkuptojnë edhe kontrollime rigoroze dhe shumë më të shtrenjta. Kontrollimi do të zgjas deri në 35 minuta, që është rreth 20 minuta më tepër se sa tani. Gjithë veturat do të fotografohen, ndërsa do të dënohen edhe parregullësitë më të vogla. Nuk do të tolerohet dëmtimi i shofershajmës, ndrishku i vogël, gomat e parregullta, mungesa e katalizatorit dhe filterat, të cilat njerëzit i kanë hedhur kur janë prishur, por që janë pjesë të pajisjeve të veturave. Sipas vlerësimeve, të paktën 30% e makinave në Serbi nuk do të mund të kalojnë këtë kontroll, edhe atë, jo vetëm makinat që janë më të vjetra se 15 vite. Sa i përket çmimeve, shteti në të ardhmen duhet të caktojë çmimin minimal të kontrollës, ndërsa reale është që të jetë 3500 dinar, që do të thotë se për makinat më të vjetra se 15 vite, dy kontrollime do t'i kushtojnë 6000 deri në 7000 dinar. Sipas vlerësimeve, e reja gjithë kësaj është se do të ketë kontrolle të rrepta në gazat e shkarkuara nga të gjitha veturat. Tek ne, për fat të keq, janë mësuar që ta hekin katalizatorin menjëherë pasi të vlerësohet se është bllokuar dhe ashtu vazhdojnë ta vozisin duke ndotur ambientin. Kështu më nuk do ta kenë mundësinë, do të kenë nevojë që ta blejnë dhe ta vendosin katalizatorin e ri, vlerësojnë në kontrollimin teknik. Pronarit e makinës do t'i dorëzohet afishja e regjistrimit e cila do të vlejë 1 vit, por që do ta ketë për obligim që të bëj kontrollin teknik pas 6 muajve. Pas kontrollit të dytë do të pranoj dokumentin si vërtetim që vetura ka qenë në kontrollim teknik. Procedurë të njëjtë ka disa vite që e kanë taksistët, njoftojnë në Policinë e Komunikacionit. Nga Fakulteti i Komunikacionit e kanë përshëndetur këto ndryshime. Profesori Milan Vujanić thotë se ka vozitur veturën e vjetër 20 vite, por që si person i kujdesshëm rregullisht e ka kontrolluar, por që nuk është i sigurt nëse këtë e bëjnë edhe pronarët e tjerë të veturave të tilla. Për këtë arsye ata përshëndesin këtë ndryshim, pasi kështu do të duhej të gjithë të mendojnë për sigurinë e komunikacionit, vlerëson Vujanić, i cili shprehet se nuk pajtohet vetëm me atë që kontrollimet teknike të jenë më të shtrenjta. Kontrollimet do të duhej të mbesin me çmime të njëjta, në mënyrë që njerëzit ta kuptojnë se kjo nuk është sulm në kuletën e tyre, por çmim i sigurisë. Asociacioni i veturave dhe pjesëve të importuara vlerësojnë se ky ndryshim nuk bëhet fjalë për dëmtim të buxhetit, por për sigurinë e komunikacionit. Me faktin se mesatarja e veturave të vjetra është afër 15 vite, vërtetohet se makinat janë të harxhuara dhe se janë rrezik për komunikacionin rrugor. Për këtë arsye është e nevojshme që të ketë kontrolle më të shpeshta, në mënyrë që të jemi më të sigurt në rrugë. Për fat të keq, vitin e kaluar kemi importuar më tepër se 80 vetura më të vjetra se 10 vite, ndërsa më e keqja është se po importohen edhe makina më të vjetra se 18 vite. Ekziston rreziku objektiv që të bëhemi si varrezë makinave, ndërsa ky ndryshim është preventiv, vlerësojnë në këtë asociacion dhe paralajmërojnë se ende nuk është duke u bërë kontrolla mjaftueshme për ndotjen e ambientit, të cilin e shkaktojnë makinat e vjetra.